Bogdata Tiarec, Kušija. Dhe ja të kemi, më në fund, pas kaq kohë shpritjeje, dita erdhi për të ndezur dritat e shtëpis më të famshme dhe më të dashur të shqiptarve ku do ndodhen. Kjo është një shtëpi krejtësisht e re, e bërë e gjitha nga fillimi. Një shtëpi e cila do të mbaj brënda historit e atyre që do t'ju lënë pa gjumë. Histori miqësie, histori dashurie, konflikte dhe çdo gjë tjetër, sepse në Big Brother çdo gjë mund të ndodhë. Është një shtëpi e cila i ofron VIP-ave më të mirën që një shtëpi mund t'i ofrojë. Një shtëpi që nuk ka pasur ndonjëherë më shumë kamera, më shumë mikrofon apo më shumë banor sesa kjo që po shihni. Dritat e saj sonte ndizen dhe nuk do të fiken për më shumë se 4 muaj. Disa prej atyre që në media janë përfolur se do të hynë brenda shtëpisë së Big Brother janë në fakt duke ardhur për në shtëpi. Të kujt janë këto këmbë që po shikoni tani në ekran? Të kujt janë këto duar, ju thonë gjë, ato tatuazhe që shikoni në krah? I kujt mund të jetë ky sy? Një tjetër banor pret të hyjë në shtëpi, është pak metra larg tunelit që të çon aty brenda. Dhe një tjetër akoma është duke pritur në mes të acarit, në minus 2 grad për shansin e të hyrit brenda shtëpisë së Big Brother 3. Pyetjet kanë qenë shumë dhe të mundimshme. Disave u adini përgjigjen, shumicës ose të gjithave do ja merrni përgjigjen tani. Sigla. Studion madhështore të Big Brother, një studio e cila njësoj si shtëpia është e re. Yjet sonte zbresin në tokë dhe futen brenda asaj shtëpie. Faleminderit. Njësoj si në shtëpi tuaja, edhe këtu në studio rehatohuni. Do të jetë një natë e gjatë, një natë plot me emocione. Oh, faleminderit shumë. Për para se të filloj, do duhet ju marrë vetëm pak sekonda të, për veten. Unë jam njëri që nuk flasë për veten, nuk do doja ta bëja kur, po duhet ju them dy fjali. Koha në përgjithsi, ose në më të mire në rasteve, të regon çdo gjë. Unë nuk duhet të tregoj si që shtek kush i tha kujt qfar, duhet të falenderoj kohën dhe njerëzit që më dhanë mundësin që mas 6 vitesh të rikëthejmë sërish një skemë të madhe, dhe uroj që të bëj ata dhe juve krenar që më mirëprisni në shtëpi tuaja tani më çdo të shtunë dhe çdo të martë në mbrëmje. Unë jam Ledion Liço, për ju që më njihni e dini se ç'mund të bëj, për ju të tjerët do kalojmë bukur bashkë. Okej, tani, si mund të jetë një Big Brother
pa opinionistët e ti të famshëm, i keni mësuar kush janë, i vetmi që i rezistoi stuhisë së ndryshimeve në kabinet, është ai, një dhe i vetëm, Arber Hajdari. Një mbrëmë është e erdhe. Dhe po ashtu, nga një foltore, disi, do thoja më pak komode, po nuk e di, në një vend glamoroz edhe në një koltuk të rehatshëm për dhënë opinionet e saj që gjithmonë janë të mprehta siç i kanë hije, zonja dhe zotrinj, Orin e Bie. Mirëmbrëma Legjana. Sukses të gjithëve. Faleminderit shumë. Arber. Tani, më thuaj të vërtetën, ti ke filluar të kuptosh pak Big Brotherin më shumë në këto ditë të para të prindërimit. Është vërtet. Sa kamera i ke vënë bebit te dhoma? Për 70. Nga këto që i shikon kështu tërkohës? Për 72 orë, 7 kamera. Okej, bukuri. Bukuri. Stream 1, stream 2, dy kanale digital, apo vetëm për ty ajë? Dy kanale. Dy kanale. Mirë se erdhe edhe një herë në Big Brother. Më vjen mirë që të kam afër edhe në një kuptim që do të mbështetem tek ty herë pas here kur do më duhet. Faleminderit. E kam pranuar pesën me kënaqësi. Sepse besoj se Big Brother është një format i cili ka audiencën më të lartë në mbarë Shqipërinë, por edhe kudo që shqiptarët jetojnë. Uroj që përmes këtij programi banorët të tregojnë vlera të larta njerëzore dhe intelektuale, për të cilat shpresoj dhe uroj suksese. Dhe duaj që të shërbej për t'i promovuar, kritikuar, sepse në fund ditës janë modelet të shoqërisë tonë. Ori, në punën tënde si moderatore, si gazetare, her pasere të është dashur edhe ti të vendosesh në atë pozicionin do njëherë jo dhe fort të këndshëm të dhënit opinione, po njëkohësisht edhe me zgjedhjen tënde të karrierës, besoj nga këto komentet e Instagramit të është bërë disi lëkura sholl, o do doja unë të t'ishte bërë, si e ndjen atë poltronin që këtë vit ka ndryshuar? Vetëm edhe rikthimi në top, si unë edhe ti të dy bashkë. Uroj, po e nis nga fundi, uroj që edhe unë t'jem një ogur i mirë për ty, edhe jam shumë e lumtur që të rikthehesh në shkëlqimin e kësaj studie të re, fantastike. Edhe në karrierën tënde le dijon që ashtu sfidat nuk kanë qenë të pakta. Edhe ti i ke lënë gjërat tua, kështu që jam e sigurt që ky rrugtim do jetë i shkëlqyer. Arbrit i besoj, ashtu si që besoja si opinionist në dy sezonet e parë të Big Brother VIP, sa poltrona këtë vit është shumë e rehatshme dhe me thënë drejtën është shumë e rehatshme. Kështu që shpresoj ta ndiej veten po kaq rehatshme. Shiko, poltrona është e rehatshme, po gjërat që do duhet të thoni nuk janë be aq. Absolutisht jo, për ti e the, të qenurit në media dhe në politikë në një farë mënyrë më ka bërë që të jem disi më e ftohtë ndaj komenteve, pasi e di që jo gjithçka kuptohet më një herë. Koha na bën gjithve më të mirë, edhe na i bën dhe mendimet më të qarta. Unë uroj që ti rezistosh atij vendi, sepse po e diskutonim edhe me Arbrin më herët, ore si nuk gjetëm një vajzë që ti rezistonte atij vendi, ë? Po ne vajzat jemi pak më kështu, më hokatare, më lozënjare. Uroj shumë që të kemi aty për kohë të gjatë dhe ndërkohë do doja patjetër të falenderoja të gjithë ata që e kanë bërë Big Brotherin një event i cili është më i madh se sa televiziv, është një ngjarje fantastike, ku shqiptarët bëhen bashkë, pavarësisht se ku janë, dhe ne jemi popull me opinion, jemi popull që ndaj mendimet tona, dhe prandaj Big Brotheri është kaq i ndjekur. Dhe natyrisht, përfitoj nga rasti, ti uroj shumë fat të gjithë atyre që punojnë për këtë produksion masiv, sepse janë pafund, është njësoj si një televizion brenda televizionit në një kohë paralele. Ndërkohë, ju tregova shtëpinë, ju tregova se disa banorë presin të hyjnë dhe janë afër shtëpisë, disa të tjerë janë që tani brenda shtëpisë në ambientet e saj, dhe njëri ndërkohë prej tyre, po ju them që tani që është në këtë studio. Pra njëri banor i cili do hyjë sonte në Big Brother është në studio. Mund të jetë njëri prej jush, mos e gjeti? Jo. Je? Nuk jeti. Okej, mund të jetë njëri prej jush andej, se di. Presim. Kur të jetë koha do e zbulojmë. Ama jam gati për t'ju prezantuar të parin. Ai është një nga imazhet, një nga figurat maskullore më
të njohura të televizionit në Shqipëri në të paktën 20 vitet e fundit, ai ka bërë thuajse të gjitha, nga programet ditore, tek spektaklet e mëdha të prime time-it, deri tek edicionet qendrore të lajmeve. Zbulojeni si kush është, po ja u tregoj kështu, Drini Zeqo. E në fakt, Drini ishte, ja u tregova në fillim, pak metra para se të hynë në shtëpinë e Big Brother, ishte duke na pritur aty disi në hije, po e shikojmë tani me gjithë glunë glamuroze të ti, Drini, mirë mbrëma. Mbrëma dhe Gjendicë, mbrëma dhe suksese. Ty është Big Brother yt, edhe joni, po asë yt invit gjitha, kështu që shkëlqefsh në këtë edicion të tretë të Big Brother dhe duke shumë bukur. Faleminderit shumë, edhe ti duke shumë mirë. Meskujt mund t'ja lejojnë komplimenta njëri tjetrit. Ore, well, jo, mua më vjen mirë se të shoh në një formë krejt tjetër nga ajo që mbase shqiptarët janë mësuar së fundmi të shohin, pra me kostume, me kollare. Forma ime njëherë, e pare punën si do vuash, se këtë që po më bën sot, do gjejmë mënyrë për ta paguar, se këtu do të jetë minus 4, minus 5. Shikoj pak, nuk e di nëse duket ky avulli i ftohtë që del këtu jashtë, jemi në ambient hapur. Por ajo që mund të them është që emocioni sot është jashtëzakonshëm. Besoj të dy ndajmë një emocion të ngjashëm televiziv, se të dy jemi njerëz ekrani në dimensione të ndryshme. Por ajo që dua të vizoja është se unë kam dy fish emocione, sepse rikthehem edhe në Top Channel. Më vjen shumë mirë për këtë. Unë nuk dua të të mbaj gjatë, se ti e the është jo, stot. Jo, më rrim për deshe, rrim. Por do doja të ta bëja një pyetje. I pari që hyn në atë shtëpi. Nuk e di, është fat apo është shenjë keqe? Si u ka shkuar këtu e shka njërë të parët? O, shiko, u mendoj që njerëzit e bëjnë fatin vetë. Mirë po, një fakt, për shëmbull, nga e shkuara, një nga fituesi i pari Big Brother VIP, është i pari gjithashtu që hyri. Le të shpresoj që do të ndjek ky fat. Unë në fakt do të kem fatin që të tregoj shtëpinë gjithë, sipas gjitha gjasave, me atë që unë perceptoj, dhe kam përshtypjen që mbrëmja për mua do të jetë pak më e gjatë dhe pak më impenjative, por jam shumë kurioz për shtëpinë sepse kam dëgjuar që është spektakolare. Të ftoj të kalosh atë tunel, të hapësh atë derë dhe të futesh brenda në shtëpi. Drini! Ta ishte jam në shpi, ha? Duhet futem, bëse, ha? Hajde me djathën. Mi po, ne jemi gati për të sjell të dytën. Dhe gjithashtu, ajo është me profesion gazetare. Shumë e njohin edhe si mbesa e një prej poetve e shkrimtarve tanë më të nderuar. Jeta e saj profesionale është e lidhur më shumë me vërtetësinë e njerëzve që jetojnë në qytete dhe fshatrat të këtij vendi dhe më pak me jetën glamoroze. Mirë po, projektet e saj janë të ndryshme. Vjen në Big Brother për t'i dhënë jetës së saj një rifillim nga e para. Zonja dhe zotrinj, po ja u prezantoj kështu, Ilnisa Agoll. Ja të ke shohim që është duke ardhur. Si që patë, historia e saj është mbushur plot me emocion, është mbushur plot me angst, se si do t'a përjetoj vajza e saj, po si do t'a përjetoj edhe ajo vetë. Do doja të kishim i duart tërkitje të fort për Ilnisa! Wow! Ilnisa, ti më thej që ndodhi një gjë shumë e bukur për para se të izoloheshe në hotel edhe të lije anajsin. Dhe ajo gjëja e bukur ishte që vajza e cila i bie pianos edhe merë leksione pianoje, në atë moment që ti po largoheshe nga shtëpia, një nga komshind po transferohej dhe pianon që nuk ishte ku ta çonte, ju e quat dhe e morët në shtëpi. Është e vërtet. Dhe për para se ti të futesh brënda shtëpisë, se nga që dua të të lëmë një ndjesi të mirë, dua të shohësh pak këtë video. Oh. No.
falasin shumë për këtë moment që më duhet. Pra, ti e këtë në mëndje, ajo me pianon aty, kur të dalësht nga shpia, do jetë bërë Chopin i ri. Kështu që rri gjatë. Atere, me vrap, futu dhe shikoj se si është shtëpia e Big Brother me Duart Trokitje i Nisa. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma Drini. Mirë se erdhe. Do të jemi gati tani për të johur me të radhës. Dhe ajo është. Shiko, kanë dalë lloj-lloj emrash. Jo futet ky, jo futet ai, jo futet ky, jo futet ai. Un jam veçanërisht entuziast për futjen e asaj brenda shtëpisë së Big Brother. Do të vi nga studio, mirë priteni me një super Duart Trokitje, zonja dhe zotrinj, Meri Shehu. E jam e mua. Pa. Si e? Mirë, shkëlqyer. Një natë perfekte. Atëherë, unë nuk besoj se ka një njeri që nuk e njeh zonjën Meri. Do me thëmë, si mundet? Duhet jetë një njeri nga këta të cilët nuk kanë dëgjuar asnjëherë për horoskopin që të mos të njohin ty. Të gjithë kanë dëgjuar. Të gjithë pra këtë po them edhe unë. Atëherë, ky ti ke thënë që është viti i I binjakëve. I binjakëve. Ja ku e kanë binjakun e radhës, më të famshmin. jo më kot. Pse ti doje të hyje në Big Brother? Ç'ishte kjo? Mua më mungonte Big Brother. Më mungonte në kuptimin që doja ta shijoja. E kam shijuar gjitha televizionet, shumicën e spektakleve, shumicën e prezantuesve. Shumicën, dhe tashmë dua të shijoj nga brenda këtë eksperiencë kaq të bukur, por që ndiqet nga të gjithë shqiptarët kudo që janë. Është vërtet. Është vërtet. Tani ti e the se e the vetë, unë e kuptoj që ti e kishe për mua, por brenda shtëpisë, deri më tani, kanë hyrë dy banorë. Kanë hyrë. Do t'i shohim tani këtu bashkë. Njëri prej tyre është Binjakët, është Drini. Drini, po. Dhe një tjetër është Peshqit, që do thotë Ilnisa. Tani, unë nuk e di nëse ti kur futesh aty brenda, do meresh me shenjat si që meresh edhe jashtë. Do merem, nga pak do merem, normal, është puna ime. Do kthehem në profesionin tim, por nga pak, si fillim do njof njëherë karakteret si jashtëmi, pastaj do përpiqem t'i analizoj me astrologjin time, ose me atë çfarë di unë për shenjat e tyre. Binjakët i e the, ky do jetë viti binjakëve, çdo më thon kjo për atë binjakun që është aty brenda. Po pritë s'ka ardhur akoma ora e binjakëve. Nuk e kemi fulosur akoma. Unë nuk e di se po më duket vetja si Anila Nimani në këto momente. Unë të lë, po s'më lë ti. Jo, ma ka thënë dhe horoskopi. Po ka shumë kohë. Është shumë kohë, ka. Po dhe unë i lashtë jam, ore, unë duke mi rikë që po jam i lashtë. Jo, e shumë i bërë. Po lëre se kam bërë këshu botox e gjëra, shë sa i ri jam bërë. Unë djallë më të bukur në Shqipëri s'kam bërë. Vërtet? Po. Është e sigur. Faleminderit. Kjo, sepse unë ty
E di pse, sepse unë ty të kam blokuar pamje në Arber Ajdarit. Po, se... ja ta sho, është ti dhe të do mendosh për mua pastaj. Shiko, pra, vërtet. Më i bukur të lutem. Shiko, është i martuar, s'po i bëjmë shumë. Po, unë i martuar jam, apo? Po, mirë, ty jemi ndryshe, apo, jemi konek, jemi konek. Po, është i sa po martuar. Jo, mi i sa po martuar, a i është martuar që në djetë, moj. Është, sa vite martuar keni o Arber? 15. 15? Lëre se kam përdas mund tani vonë, po këshu janë shumë. Qa është një jeti Arber? Unë jam ujor. Duket e që është ujor. Nga se duket, mora ma? Nga sët larush. Nga sët... Sët larush, më zëj? Sët larush. Qa do të thot kjo po ujore, qa do të thot? Do të thot që ujore ta marin mëndjen me energjin e syve, sidomos kur i kanë larush ose lejla. Dhe e shërhat brena se sët duk mishef. Jo. Ja, ja, nuk do mërë e me sytë e tu Arber, për diçka do... Do t'a kemi pak dështirë me ty, se normalisht ti e një hapë për para. Jo, nuk besoj. Diko, se të parashikon. Unë gjithmonë me juritë shkoj mirë, si do mos në atë bukuroshën aty. Diko, po ori ti qashë një e? Më njefë shumë mirë, Meri, gafore, se nuk ka dhe në vitë pa na e bërë horoskopit. Gjithë politikanët në Shqipëri janë gafore. Janë gafore, politikanët pushtet, do të poshtë. Gaforet mirë keqë mirë janë prapë. Gaforet gjithmonë notojnë në ujrat e tyre të sigur ta dhe zënë pozicionin e tyre publik, sepse duan të adhurohen nga masat, nga njerëzit. Ju binjakët keni sharmin dhe komunikimin, gaforet kapin ganxat, i hapin ato rjetat. Shru që Arber do t'a kesh vështirë me atë, jo me mua. Ashtu, e? Po. Po ti, vështirë me atë, vështirë me mua, se është vili binjakëve, i qofë që do me të gjdo heqës. Jo, binjakët shkojnë mirë me ujarë. A shkojnë mirë, për mirë shkojnë mirë. Jeni një nga shenja që komunikoni bukur, se keni... Super. Pra unë do t'a kem halin me orin, thua ti? Jo, edhe me orin një afer, afer, me orin. Digjo, pra ti thua që, okej, le të jetë drini binjakët, le të jetë Ilnisa Peshqit, ti si një krep që je, do ja u gjesh anën këtyre, edhe këlltuf atë helmin të ajo. Pa tjetër, diçka do harim, besojmë që deri në fund do marim mësimin edhe ne, edhe ata, po do dal atje ku duhet. Besoj do njofin më shumë për atë çfarë dua që të më njofin më shumë. Atë dua dhe unë, të të njohin si që të ka njohur unë këto kohë, edhe mendoj që realisht do t'japësh Big Brotherit më shumë, se që ka dhenë shumë të tjera aty brënda. Jam shumë e bindur. Të uroj fat. Edhe unë të uroj fat. Edhe bëfsh më të mirën. Do t'a bëj pa tjetër. Suksese. Edhe njerë, duar të rëpitje për Merin që futet në shtëpi. Ndërsa Meri bëhet gati për të futur në shtëpi, për ju që mbase nuk e njihni atë në dimensionet të tjera përveç profesionit të saj të parashikimit të yjeve dhe fatit për mes horoskopit, njeni më shumë, e shohim se si do tjetë takimi i saj me dy të sapo futurit në shtëpi, Drini dhe Ilnisën. Kam përshtypje në... Do të jetë një takim nga këto, a, ti që më ke thënë muaj që këtë vitës më shkonë në barë, a, kështu, a, kështu. Po, presim të hynë në shtëpi dhe shohim se si do të shkojmë. Ndërko, jemi shumë në ankth për të mësuar si është gjendja e një banori që po pretë akoma për të hyrë në shtëpi. Është në... Një gjëndje jo shumë të mirë, sepse ju e dini, nëse nuk keni dalë, dilni pak të balkoni, është ftohtë, është shumë ftohtë, është minus 2, 3, 4 gradë, dhe kam përshtypjen se nuk po kalon mirë, tjetër gjë kishte pritur dhe tjetër gjë po i delë, por unë dua ta përshëndes tani, mirë mbrëma Rike. Mirë mbrëma Ledion, mendoj që do të vrasa për të shohë. Jam duke ngrirë këtu lartë, vdiqa. E di. Rike Roqi është një tjetër... Po më kesh trajtoni, a? Dëgjo, mua më vjen shumë kejtë sepse të ndodhin ty gjithmonë, edhe në Big Brotherin të ndatë here, e njëta i gjë, nuk e di, Big Brother i ka në infiksim me ty të të bëjtë vuash, se di, nuk e di. Se di.
Dgjoj. Sa ftohtë është aty? Të lutem mos më mbaj më këtu. Po nuk të nuk e di o zemër, dgjoj. Jam e ngrirë totalisht, nuk i ndjej më duart. Tani ato që ke aty tek ajo, a janë? Më tha kameramani që Ledioni ka vendosur të la aty akoma 2 orë. Ledioni, po çfarë Ledioni me motor? Ti ishte për mua të kisha futur direkt, të kisha futur në studio. Big Brother. Big Brother. Të lutem, nuk rrim dot këtu. Dgjoj. Tani nuk dukesh keq. Se një njëri që ka ftohtë, minimumi bën një çik tip ku diu ngrofesh, ti je aty është sa e bukur je me flokët që s'të kanë lëvizur fare. Ë? Po jam ngrir. Po ngrin, okay. Nuk lëvizet nga që jam ngrir, po ngrir. Po. E di, Big Brother më thotë që hajde shpejto. Jo, shpejto se s'përim më dot. Big Brother më thotë që kjo është për të mësuar atë lojën ngriva, pra që ta kuptosh si duhet të funksionojë kur ti jesh brenda në shtëpi. Okay. Taksira do rish edhe pak, mos u mërzi. E kuptova, bom. Taksira. Jo, taksirat. Të lutem. Ma mbyllni lidhjen me Rikën. Do ju denoncoj. Amand Kitchen. Okay. Është mbrapa derës së Vodafone gati për të futur brenda. Shohim hyrjen e Merit në shtëpi. Rini, këtu të ta? Në shtëpi, kush nga juri në shtëpi? Se dja që do të takoja. Takoj mirë, zonja. E ti, Meri. O, Meri. Përshëndetje, shpirt. Si, e që veshë shumë bukur. Falem dhe dhe juve. Cili planet po vjen? Nga Marsi, jo, nga Afrodita. Sëse nga Marsi vinë me shpirt. Dija, duke shumë elegante. Më bukur se asnjë. Falem dhe për komplimentin dhe ti e shumë në forë. Duke shumë bukur. Prit ta bëjmë, ti bëjmë pyetjet me radhë. Po prit, jo prit. Jo, ne vetë parë ne do na bashik me hatë. Patjetër, ëh. Do të mbaj gjatë lojës, do të mbaj gjatë lojës. Nga do të fillojmë. Unë doja të kujtoja një informacion shumë por shumë të rëndësishëm. Big Brother VIP live dhe ekskluzivisht vetëm në digital me dy kanale të dedikuar 24 orë në 24. Abonohuni tani për të gjithë kohën që zgjat spektaklit duke nisur nga 2500 lekë ose përfitoj dhurat me çdo abonim të ri premium 12 mujor. Në Shqipëri, në Kosovë, në Europë e në të gjithë botën përmes internetit me aplikacionin Digital. Eja në çdo pikë shitje ose online në faqen zyrtare digital.al dhe një gjë shumë e rëndësishme, sonte Top Channel do të jetë falas në Digital për të gjithë shqiptarët që po na shohin nga Kosova, të cilëve i urojmë shikim të këndshëm dhe shumë puthje. Historinë e atij që do të shikojmë tani, deri diku do ta fillojmë ta gërvishtim pak, është historia e një djali i cili vjen nga një familje artistësh, o të paktën papai i tij ishte një artist i madh, dhe ka bërë art me vite e vite të tëra. Nuk e di a e mbani mend syrin e tij. Ju ftoj ta shikoni edhe një herë tani. Lidhemi pak me dhomën e rrëfimit. Ky është syri. Kush mund të jetë mbrapa këtij syri blu që pulitet shpesh sepse ka emocion që ngre vetullën her pas here, vetull gajtan duket kështu. Kush fshihet mbas këtyre rrudhave të lehta, por sidoqoftë një vështrimi të ethshëm. Zonja dhe zotrin, mirëprisni banorin më të ri të Big Brother, Jul Deda. Më hapi pak audio në dhomën e rëfimit, Juli më dëgjon. Të dëgjoj, Lidion. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma ty. E di pse po i pulisja se kam dy projektor këtu dhe... E ke parasysh filmin Hiqmani rrethin edhe pak edhe unë në atë fazë jam. Dija, si ndihesh që je i pari që shikon dhomën e rrëfimit në këtë edicion të ri të Big Brother? Thonë që kush hyn i pari del i fundit. Kështu që ndihem shumë mirë. Nuk e di nëse Duar Trokitja është më shumë për zefin apo për ty? Për zefin do më pëlqente më shumë.
Ti, në fakt, ke dashur të hysh në Big Brother shumë pak ditë mbas humbjes së Zefit. Apo jo? Po, është vërtet. Në fakt, po them, bisedimet për të ardhur ishin pak për para se të ndodhte, por që vendosa pasi ndodhi, sepse normalisht isha pak në mëdyshe se edhe gjendja ti shëndetësore nuk është se ishte optimale në ato momente dhe nuk dija edhe çfarë bëja. Por që pastaj pasi ndodhi, në fakt më vjen shumë keq që s'ish që ta shijoj edhe ai këtë rrugtim timin të ri, të paprovuar ndonjëherë, më vjen keq që s'ish, po gjithsesi kam idenë që ai nuk ikën kollaj, e kam thënë dhe më shikon nga lart dhe do ta shijoj po i soj si unë. Në ditë ti ke një marrëdhënie të cilën vazhdon, ta ruash akoma me Zefin. E di që edhe në rrjetet sociale poston her pas here, a thua se je duke biseduar realisht me të, po çfarë është një gjë që të mungon krejtësisht? Kujtoj për shembull përpara pak ditësh kishe postuar një status në Instagram dhe thoi që më mungojnë përqafimet e Zefit dhe në përgjithësi babalarët, shumica e babalarëve, nuk i përqafojnë shumë fëmijët e tyre, janë pak sa të tërhequr. I madh për shumë kështu ka qenë me mua, ka qenë disi distant. Edhe më duk shumë e bukur ajo që më ka marrë malli për përqafimin të në babë. Për qatë ka marrë malli kur ditët ikin edhe nuk e ke më aqë të freskët atë kujtimin e hidhur të ndarjes? Tani po, është e vërtet që nga njerë përqafimet e mamalareve janë më të shpeshta, por që them drejten më mungon sa herë që unë shfaqem në një ekran dhe telefonata e ti ka qenë gjithmonë e para. Si për mirë, si për vretje, si për komplimente, ama ka qenë e para. Kjo më mungon shumë, jashtë mase, sepse drejti ku merja vesh se që kam bërë, si e kam bërë, dhe po që për ta përmirësuar, edhe si tush po që për ta përmërsu, a je jep të mendimin e ti dhe më mungon këj mendimi, që është mendimi me një hershëm dhe shumë i sinqert, sepse nuk ka mendimet sinqert se sa i prindit, aq më tepër një prindi i të njëtit profesion që të shikon me shumë vëmëndje, të shikon me shumë, po them, angth, në thojzat, emocion, edhe nuk ka njëri më të lumtur se sa babai për djalin, kur i biri del mirë, dhe nuk ka, po them, sy më vëzhgu se sa babai për djalin, kur i biri ka, po them, probleme që duhen reguluar. Kështu që kjo gjëja më mungon shumë tek. Më mendoj që Zefi, është brënda teje, dhe mendoj që se brëndshmi do të udhëheq, brënda është pisi Big Brother, për të marë vendimet të duhura dhe për të dhënë një julë për të cilin ai do ishte krenar, por jam i bindur që kjo gjëja do të vazhdoj përsa kohë ti të kesh jetë, edhe jashtë mureve të asaj shtëpie. Unë të uroj të kalosh një rrugëtim të bukur në Big Brother. Jul Deda, mund të futesh brënda në shtëpi. E kam majtas apo djatë? Nga dera në të majtën tënde. Oke. Hajde zotri, hajde se përthonim. Përthoshim kush do vinë shpitani se u mërzitën të bëmua bete me njërë një shëndetje. Ndërkohë, do doja bashkë tani që të prezentoheshin me banorin e radhës, që do të hyjë brënda asaj shtëpie. Aji është duke në pritur në oborin aty ku është pishina dhe është shumë anksios. Si që shikoni është duke ecur para, mbrapa, sepse nuk e di se si do të shkoj kjo. Bëhet fjalë për një ish futbolist i cili ka patur një karrierë shkëlqyer me Partizanin në atë kohë, por për shkak të një dëmtimi i është dashur të tërhiqet dhe një personazh, më besoni, shumë karizmatik. Njihuni me Gabriele Mezinin. Ky ishte Gabriele dhe unë tani do të shkoj ta përshëndes, ju lutem më mundsoni lidhjen. Hej, Gabriele, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, përshëndetje. Si jeti sot? Mirë, shumë mirë. Pak emocionuar, gjithë syra që po vëzhgojnë. Por që me këtë stotin e sotëshëm, them se gjithë emocionave e kalova.
E, jo, mua, më dukesh akoma i emocionuar, po është normale të jesh i emocionuar. Ej, Gabriele, do më je futur në shtëpinë më të vëzhguar të shqiptarëve në programin që e shikojnë miliona shqiptarë në të gjithë botën. Do ishte anormale po të mos kishe emocione. Sigurisht, prandaj më panova dhe po e çon fillim. Mendova ti smangem pak. Je, më trego pak sa vite u bën, 6 vite u bën që nuk luan në futboll. 60 vjet, rreth 60 vjet. A është pishman i madh ky? Deri diku shumë i madh, prandaj nuk e kam përmendur shumë këtë gjë, sa që në momentin që ndërpreva mendova më mirë mos merrem shumë në pjesën e futbollit, a thjesht vetëm shoh ndeshjet tash. Shef ndeshje tani. Normale, kemi ekipe zemër. Kush e vazhdon të jetë Partizani, njëri prej ekipeve të zemrës? Si la praksi ja, detyrimi është Partizani, që fëmiri. Unë do doja që pa tjetër. La praksin tim të Big Brotherit ta çoja në një ambient të ri të shtëpisë. Po. Për të rizgjuar ca emocione që ti, me sa kuptoj, këto vitet e fundit i ke shijuar vetëm nga ekrani. Atëre. Për ballë teje, e shikon, duhet të jetë një zonë ku është ekspresi Lori Cafe. Po. Në drejtim. Shko atje dhe ngjitur me ekspresin është një derë. Bojqelli? Bojqelli e supersportit. E shikon atë derën? Po, shikoj. Të ftoj të hapësh. Një stadium i të ri yti, një stadium personal i Gabriele Medinit, me flamu i kuqezi, me gjitha atmosferën. Çfarë të thotë, çfarë të thotë kjo atmosfera? Shumë rritet emocione dhe më shumë. Po, ha? Normale. Atëherë, aty ka një port. Ka një port. Po, e so. E shikon, ka dhe një top. E so dhe topin. Ne duam të shohim se sa i zoti e ti të bësh një gol, pavarësisht se kanë kaluar kaq shumë vite. Ama, mundohu ta largosh pak atë topin nga porta, se është shumë afër, ha? Filluan me port bosh, me port bosh. E, tashi. Se porta nuk është shumë e madhe, është e vogël, është port më e vogël, që vështirësia është çik. Mendon ta provoja unë me arbrin, me siguri nuk do e bënim dot, po ti si ish futbollist edhe mund t'ja dalësh. A ishte gol? Okej. Gol! Gol! 1-0, Gabriele kundër Big Brotherit. Të lumt. Po, si kur t'i ishte ka që thjesht, do ishte mirë. Shikoni pak se kë i kam quar Gabrieles aty. Zonja dhe zotrin, portieri Alban Hoxha. E, pra? Atere, Gabriele, se ti the me portën bosh ja dalu. Ta shojmë një herë tani sa i zoti. Gjithmonë mi ka pritur Albani, si t'ja bëjt ashtu. E, pëse, e kujton atë kohën që luanit bashkë të Partizani, kështu që me ndohu mirë. Portë Albani, mos në shgënje. Okej. Ju të dy keni luajtur në skuadrën tuaj të zemrës për jo pak kohë me njëri tjetrin. Edhe këmë ndetur bashkë shumë kohë. Alban, më trego pak, si, më trego në një gjë që duhet ta dim ne për Gabrielen që a isna e ka thënë. Si shok skuadre. Nuk të regoja shu gjëra. Si së të regon, ore? Po ne prandaj të kemi marë. Janë sekrete. Kemi shumë vite që njifemi me Gabrielin. Okej. Gati 11-12 vjetë para. Dhe unë duhet i uroj shumë sukses e sot Gabrielit. Inshallah të shkoj sa më gjatë në këtë rrugëtim. Dhe duhet falenderoj edhe
të gjithë ata që janë aty në studio dhe shpresoj që Gabrieli. Edhe ne të falenderojmë ty shumë. Faleminderit për emocionet që na dhuron në çdo fushë që zbret, edhe kur luan me Partizanin dhe kur luan me Kombëtarët dhe me të gjitha gjërat e bukura që bën, por sidoqoftë do doja që meqense jeni në dyshe, Gabrielen e njohin aq sa e njohin, ti do duhet ti thrasësh shqiptarët për një mbështetje disi më të madhe, si se shok skuadre. Patjetër, patjetër që po ne do ta shikojmë dhe do ta mbështesim çdo ditë Gabrielen. Dhe unë i them që ta shijoj këtë rrugtim, sepse kjo mundësi të vjen shumë rrallë. Edhe ta shijoj dhe të kënaqet në këtë rrugtim. Ha Gabri. Edhe unë falenderoj produksionin. Dhuratë më të bukur se kjo asë kisha menduar, asë nuk kisha rëndër mend. Jam shumë emocionuar. Unë uroj shumë që ti të futesh prej kësaj surprize me një ndjesi shumë të mirë aty në shtëpi dhe të bësh namin, të bësh gola metaforik karshi atyre që do i kesh bashkë udhëtar në shtëpi. Të uroj që ndrim të mbar, Gabriele hyn brenda shtëpisë të Big Brotherit. Alban Hoxha, faleminderit shumë që ishe me ne sonte. Gabriel, do hysh andej nga do dalësh andej nga hyre për të hyrë në shtëpi. Okej. Pra nga dera, a dera e Super Sport. Faleminderit shumë edhe ju të gjithë. Të vazhdoj. Do qojmë të presim? Po. Mirëmbrëma, mirë se erdhe, Drini, hajde. Nisa. Gabrieli. Kam. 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 Meri. Kjo është zonja Meri. Unë e kam e të pusme. Meri, si të? Se kam prek le purushi. Jam pak i ftohtë, e? Ska problem. Ok, të pusin gjithë e shësot. Prit. Jemi. Dhe diskutojmë. Kemi ko. A ti njësh me zonjën Meri? Jo. Nuk jemi, jo. Kusë është pëtyre në mua bedo, Meri? Zori, më ishë. Po ku njësë për të mua bedo? A ti njësë kam e të pusme? Jo, ku e pe mua bedi njërë, ka shpirë. I bje kështë. Ajo, i ka me të pusë, me të që kur hëmë. E kuptove të aminë, për shpër bëtova, e kuptove. Doja të shkria, gjatë. Sa të shkri, gjitë këtë pusësh. Sa të deshesh, a kuptove. Yll të televizionit që do të hy brënda shtëpisë Big Brother. Por, ka një gjë. Ajo nuk i ka thënë mamasë saj që do të hy brënda shtëpisë. Jam duke folur për Roza Latin, e dini, e njihni, prezentuese prej kaqe kaq kohësh, aktore, njëri televiziv, e cila është njëkohësisht dhe vajza e Rita Latit. Unë do doja të mirëprisja në studio në këto momente, ka ardhur me një jet special nga Fontana di Trevi, zonja dhe zotrinj, Roza Latit. Atëhere. Ajo, më bëmë e mua u mua. O, një dhe të vratë, o, më bëjtë shumë të diqa. Se më bëndu po këmë, duke të shpo të gjoj mo. Rita, Roza është me mua në studio. Jo, mos më thuaj që është Roza aty. Por Roza është... O e vogla ime, e vogla ime. Të ma bë... O e vogla ime. E dhja. Dijo, vetëm ti mund ta që thosh mamin tënë, se unë e kam të pa mundin. Mam, tani... Sa e bukur, për pëse me kostum bura është me mamin tine. Jo, sinqerisht, Ledion. Duke qënë se Big Brother, mam, duke qënë se Big Brother VIP e kam fituar vetëm burra, thash po vishëm si burë. Mire ke. Po vishë si burë,
E kisha me mision. Më besoj që është. O e vogëlarime, tani, kur ta kam hedhur si fjalë se ke pranuar. Më dëgjon, kur ta kam hedhur si fjalë se ke pranuar. Po deri diku dhe ta kam marrë mendja diçka, sepse më ke parë që s'po bëja gjë tjetër, s'po lëvizja. E ke kuptuar ti diçka. Po më thësh shkëpet e sponsorat janë. Ajo do të dëgjoj çfarë do ajo sponsorat. E di. E di po mamat kështu janë. Mami nuk do të dëgjoj çfarë i them, do të dëgjoj nga unë çfarë do. Dëgjoj, dëgjoj, më dëgjoj mua. Do të thon, Rita thot me të drejtë siç do. Sa e bukur e bër mama. Ha pra. E bukur është. E bukur është gjithmonë ajo, nuk është bër vetëm sot. Po. Do të thon, Rita thot me të drejtë siç do mama, që ka ka momente që situata në Big Brother, banorëve aty brenda i del jashtë kontrollit dhe nxjerrin ca anë. Që ajo nuk do të donte që ti si vajza e saj ti nxirje, sepse ajo ty të nje më mirë se sa unë apo pjesa tjetër e publikut. Ardi, ori. Dhe nëse ti e siguron Ritën që ti do hysh aty brenda dhe do jesh e kujdesshme dhe do mbash vath në vesh sa fjalë shumë të bukura që tha Arbri, që ti si ke dëgjuar po tha ca fjalë shumë të bukura në fillim që ne aty brenda të tregojmë qytetarit, të tregojmë modelin se si mund të jemi, se ne mund të jemi ashtu. Dhe nëse ti ja jep fjalën Ritës që mund ta bësh këtë, mbase ajo është një çik më, si më thën, më e qetësuar që ti të futesh aty brenda. Rita, mire, mire shpjegova. Ja the shumë mirë, po kur të merë vesh ajo, më e le dio, ku pyt ajo. Ajo nuk pyet, dhe atë që te mu mos bëj atë bën. Mua më bëhet qefi që nuk shau. Kush më? Se pa më kusin do një të shak, jo, jo. Si nga Vlora që e se do të se... E zbuta unë, e zbuta unë. Falim dhe jo, shumë, po kam ledionin aty unë, ma, ledionin e ka mami. E vogla ime, shiko, unë të kam shkruajtur një letër, e ke poshtë jastiku të dhoma ime, të shtëpia jote, kështu që do ti kam sqaruar të tëra, të ke aty, si e qyshe tek, qatë bësh me qenusha, qatë bësh me lullet e mija, që zoje mune, gjitha, ku është qelsi, ku janë gjitha. I kam sqaruar të gjitha. Po qa do bësh ti me gjithë dynjana, aty, moj motë, qa do bësh moj Roza? Jo, jo. Se mos nuk të përon mami, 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 nuk dalë mon qovë se unë ndjej gjëra, që ti do thua gjëra, që nuk duhen thënë. Më qanë këto gjëra? Keni shumë gjëra që keni shumë private, keni shumë gjëra. Ajo, jes, okej. Orita, po më t'i gjëre Dionin. Po ti lëre një herë të futet aty brenda, shikoj një herë se çfarë bën, edhe pastaj pse kaq kështu e merakosur? Pse s'ke pak besim, ha? E di pse se Roza nuk e kam bër unë. Në ca gjëra nuk është goca ime, shumë e drejtë për drejtë, shumë bjeri atje ku nuk duhet me, më dhe nuk është mami Rita dhe Roza, në këtë kuptim i kam bër vërejtje gjithmonë, që s'ma ka var asnjëherë, që s'm'ka dëgju asnjëherë. Në gabime. Dhe prandaj mami të shkurohet, sepse dua që Roza të jetë e përmbajtur, të jetë e qetë, të ketë logjikën mbi çdo gjë, të bëj ball presionit, sepse ajo tek e fundit fare, aty është një eksperiment social që e bën gjithë bota, dhe fiton ai që ka qetësinë, dhe unë dua që Roza mos është e drejtë, është me shumë karakter, mamaja do mburi gjithmonë zogun e vet, po duhet mos bjerë pre presioneve, këtë do mami që mami pasaj të asamuret. E dia. Panin. Unë po hy realisht që është një eksperiencë që jam e bindur që është e parrushme. Faleminderit shumë për telefonatën. Po përse më pyeti mua, moj Roza? Por unë po hy që të kënaqem dhe mbi gjitha të heq pak mendjen, mam. Pse jo? E ne pas ka vendosë kjo, le gjom kjo thashtë të më mortë me manën me ndim nga mua. Po kjo do hy ka kod griva salat dhe tani do me thonë. Digjo, Orita, më digjo le Dionin. Unë të thashtë ty, unë të doja ty, unë nuk doja Rozën. Unë ty të kam dashur gjithmonë, ti serve... Ajse shumë angre zëmër mua ti me gjoja, le Dion. Jo, me gjoja, unë të thash me vërte, që me gjoja, mi zëmër, unë të thash ty, ti do vish, ti the nuk vi. Ta unë thash, qa mund të marrë tjetër, po unë të marrë... Po... Të bijen, të bukrën, të zonjën... Le Dion, mua beti është këshu, që unë mami e bekon... Ha, pra, po këtë doni ne bekimin...
Ashtu, më në fund të na plasit, buzo në plasit. Shqipës, jam rëgulluar, jam ka partisë. Po, po, po. Të tregoj sakrificat që mami e riti, për rozën që është sot, me të mira dhe me të qiat e mamit. I kërkoj falje për gabime që mund të kem bënë njerëz që mi ka falur. Sot mami i kërkon falje për çdo shqetësim që i kam sjell, që e kam lënë vetëm. Dhe për të Krishtlindjet që kaluam, mami prapë ishte me koncerte. Isha në Greqi, prapë si isha me të, dhe prapë i kërkoj shumë falje. Ama ki parasysh një gjë që tani do jesh 24 orë në 24 me të kudo që të jesh. Edhe në telefon, mam, do në kesh. Do lëna vare. Pra, aty me bashk me Elin, ndaqë në shpi, ndaqë të Savoy Garden restaurant ku jeni tani, ndaqë ku të doni ju. Elin më ka marrë në qafë, sot e i thash është Big Brother, i mos më nëzirë, se më din që jam e smur. Që vdes për Big Brother, vdes. Që nuk më zë gjumi, nuk. Isha nga, kam ndenjë nga Roza Ranato ko që ishte Big Brother, dhe i ka nga dhoma të flia vetëm, që kur të flitë e Luizi të flia gjumë. Dhe i ashtë vetëm të dhoma pa Roza. Nuk ka gjëmë të bukur, ashtu, nuk ka gjëmë të bukur që tani do kesh vajzën tënda aty brënda dhe të paktën do ketë më shumë kuptim gjëja. Të përshëndesim të dy nga studio, të përqafojmë shijoje darkën. Ju putë fortë. Shihemi shpejt. Ju putë fortë. Roza, suksese, jeta ime. Vogla ime. Dhe, Ledion, po. Dhe ti suksese ishe një surprizë, kam lexuar shumë gjëra për ty. Mirë dhe keq qoftë, po ti ke lindë me ju në ballo, djalë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Të drejtohesh se ja i jemi mbi ju, të putë. Ju dua shumë. Faleminderit shumë. Ishim në këtë lidhje direkte me mamin e Rozës, aktoren e mrekullueshme Rita Latin, e cila ishte duke darkuar në një nga restoranet më të mirë. Unë nuk e dija ke qenë ndonjëherë te Savoy Garden, unë shkoj shpesh, edhe kënaqem shumë, edhe kur i tham që shikoj se duam të bëjmë këtë surprizën, tham po, patjetër. Kemi vetëm një problem, tha që ne atë natë nuk do punojmë sepse janë të gjithë duke parë Big Brother. Edhe po, edhe i tham ne po nuk ka problem, do sillim ca figuranta aty, bëni sikur e keni hapur. Do bëjmë si do bëjmë. Edhe ishin shumë të gatshëm të na ndihmonin, edhe dolën gjithë në punë, pavarësisht se një mesazh më thoshte që shefat këtej bënin sallatën, këtej ishin kështu. Dhe i thoshim, kujdes më hodhe më shumë krip, s'ka gjë, s'ka gjë. Do hyj kjo tash, jemi në rregull. Je gati për të hyrë në shtëpi? Ja, më gati se ka, s'ke. Ja ku ja. Atëherë me Duart Trokitje të përcjellim për në shtëpi. Faleminderit. Roza, hyn në shtëpinë e Big Brother. Sa bukur. Big Brother emocione pa fund, uroj që Rita edhe mamat si Rita t'i kenë ilaçet e tensionit aty afër, sepse ka ende shumë emocione për të përjetuar. Hajde, hajde se, kishim nevojë që të ndësim pak. Hajde një se këte, se së në që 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 Mirë se erdhe. Faleminderit. Juli? Mirë se erdhe. Po të prisnim. Po lëre ta mbarosh të zonja mirë. Po ku jemi zonja? Roza. Vetësh këta kemi bërë. Ne lin marrëm versionin pro. Ha, po çfarë më po? Faleminderit. Këta kemi bërë. Të ka vënë një herë. Kaloje merrin, më sot. Po pa çfarë. Këta kemi të bëjmë më gjatë. Po pa kujdes. Fotografojeni këta kemi. Opa, 1, 2, 3. Po ju thashë në krye të herës që banorët që do të hynin brenda shtëpisë së Big Brother sonte janë pak a shumë gjithandej. Gjithandej dhe njëri prej tyre, njëri syresh, duam ta zbulojmë tani, ndodhet pikërisht brenda në studio dhe ka qenë që prej fillimit dhe publiku akoma nuk e di se kush është ky more që është VIP dhe që do futet brenda shtëpisë dhe që ne kemi pasur këtu dhe se kemi marrë vesh. Mos është Arbri, jo, nuk është Arbri. Kush mund të jetë? Kush mund të jetë nga juve këtu, ose juve nuk tregoni?
Mos vjen këtej nga studentët e arteve të UET-s dhe të komunikimit, ndo njëri prej jush, jo. Juve atje, mos keni ndo njërin mes jush që do futet në shtëpi? Jo, Ku është Big Brother, na e trego ku është? Elvis Myrtaj! Gazetari i Kronikës së Zezë, Elvis Myrtaj, vjen. Mirë se erdhe. Dëgjoj, më thuaj të vërtetën. Sa i gjatë qeke? Sa i shkurtër je ti? Kur isha atje, të ngacmonin zonja dhe zotrinë? Jo, nuk e vunre fare. Nuk e vunre fare. Po sepse ti në fakt... Sepse jemi populli thjesht. Jo, nuk është që e ke populli thjesht. Ma e pak mikrofonin ma afer. Jo, së është që e ke populli thjesht. Po ti në fakt bën një punë, e cila, le të themi, është shumë e rëndësishme, po nuk është dhe aq publike. Apo jo? Është vërtet. Pra, do me thënë, ti je gazetari Kronikës së Zezë, gazetari Lidhjeve Direkte, del bën panele televizive ku flitet për krimin, për spakun, apo jo? Droga, krimi, tas një skemi më, ta një doj futemi showbiz. Pse, do t'a lësh të... Pa tjetër që jo. Okej, me ndoga. Se shiko, nëse, me ndoga, nëse të gjithë gazetarët e lën misionin e tyre dhe hynë në Big Brother, vaj me det këj ven, pastaj. Apo... Faktikisht keni pas dhe pak pun këtë vit, dhe do? Pak apo shumë? Pak si shumë. Pak si shumë, pra. Spaku ka bërë disa operacione, disa dosje. Se shiko, se... Atere, se shiko, se ti kujtom, se vetëm grida do t'i marri ato. Në falj, për qaj amun këtu? Tja digim një gjë gridës, kush do futet i radhës? Ta themi? Po pa tjetër. Ish. Kush ish? Një ish i jonë. Ish i... Ish. Ish, ish. Në kuptimin, ish i jota, po ish i im? Ish i të gjithve, ne. Ishi të gjithve ne. Ish. Që bjond, brun? Si mu. Si ty brun, do me thë. Pa dhëm. Pa dhëm. Po ky, do me thënë, me qënë se ti thua ish i të gjithve, pra ky mund t'jetë ose ish kryeministër, ose ish ministër, ose ish ministër, ose ish deputet. Se kemi një deputetet të kuvendit të, apo s'ka lidhje? Deputetja kuvendit është hyrë. Këto gazetarët bëjnë si kur tonë gjëra asë një gjësë të thonë. E shumë i lezeqëm. E shumë i lezeqëm. Qiko, për ju që jeni përdorues të mdhenjë të rrjeteve sociale, të TikTokut, të Instagramit, Lisi Myrta në njihni mirë, sepse është viral qiameti i madhë, po ti patë dhe fatin e mirë, si do qofë, ndryshën nga ata që kanë hyrë brënda shtëpisë, sepse i pesë se kush hyri. Se kush hyri. Tani, kujt do duhet t'i ruesh, Merit do t'i ruesh. Merit edhe do shojmë, se Merit nuk njef mu, po do shojmë nëse do më një, Do gjej e emrin tim, apo jo? Oke, dhe me këtë do filtrosh me zënjushën në qati. Zënjushën? Do shkojmë najë. Me atë të vinqit. Me atë të vinqit. Atere, me vrap, visi. Dhe djo më falu, në kisha dhe ditë qka të fundi, se nuk i kam thënë gjë ke puna që do hymë Big Brother. Amo jo, tani. Po kjo është një sajes. Jo, nuk është sajes. Po amë se s'na e beson njëri të se po nga komentoj në këshu që aja këto që... Unë du t'i them, Ina, Kevi, më falni, ju du shumë, po do më prisni ca ko, sepse unë du hyke kjo shpi, edhe kismet kur do dalë. Përsa i përket lajmeve, besoj se Zoti Dumani, kur t'më shofi këtu, Do abonoj në disa pre zyrave tit prokurorisë së posaçme dhe fusit digital, mi kështu që dhe ju përshëndes dhe ju quna duke fillu nga Zoti Dumani, Beari, e gjithë në rrath. Mua më vjen kishë për faks një që punon ti, do më shumë kishë më vjen. Atere... Besej se do lumë të rovan dhe... Do jenë të lumë, pa tjetër. Besej se do më bështesë. Atere, shumë fat, Lisi,
Tu uroj qëndrim të gjatë në shtëpinë e Big Brother. Edhe një gjë për optimistët, mund të. Shkurt, shkurt, shumë shkurt. Fare. Arbri ti e limontos, po më shajte faleminderit. Kurse ti po, është pa, pa, shumë limontos. Kurse ti Ori, në qoftë se më shan, më shaj thuj çfarë do i zemë. Më thuj, më thuj çfarë të duash sepse e shara nga goja jote. Është kompliment për mua. Më mirë Rik. O zot. Do me të realisht po mendoja se po thoshte që nërsa ti Ori nëse më shan. Kompliment. Je sharë. Të kemi sharë, të kam në zotin, si të është ai. Ajo, më kujtua ajo video. O zot, kam në zotin. Që të është të kush më shanë mua. Pak të thuash që nuk është është super simpatik. Do me thënë, nuk është interesant. Lisi është nga këto personajet që ti bje në dashuri me herën e para, apo së shumë? Se ti ishe pak serios, jo? Nuk kam fjallë. Apo ka që tha limon tos, se do më mërzitë. Nuk kam fjallë. Nuk e fjallë. Kam rënë. Ori! Limon tosin, normalisht, ti nuk e konsumon do të ashtu kolaj, se të ndrydhë. Pam. Por me limontos bëhet ai lëngu me trëndafil, limonata. Që ti do thua që... Jo, me që nga ngacmoj Meri, sa është ta rregulloj. Pra, Arbri nuk merret kështu shqeto, po ta hollosh çik. Duhet aty domun. Okay. Janë të rrezikshëm këto gazetarët e Kronikës Zez. Shumë, ore shumë të rrezikshëm janë dhe nuk e di po, ka shumë gazetarë sa po futen në këtë edicion të Big Brother. Më falë, kush është i radhës? Med Veliu apo Anila Hoxha? Se s'po marim më vesh. Ta ndajmë të paktën. Okej, okay, shkojmë pak dhe shojmë se për çfarë po diskutojnë në shtëpi, ndërkohë që presim edhe hyrjen e Vismurtas aty. Shojmë. Te ju do futesh Big Brother për nuk i. Jo, unë i kam thonë, o mam, se ka që mua bet lekë, o mam, usa gjo shumë lekë i tharë, sepse o mund të futem Big Brother. Sepse normalisht po, mami është Roza këtu po, që kujdeset. Mami thash, ma ule çik themi të fut... dyja më gë kështu na gjën. Ti e fut Big Brother, pa i thonë se është po futesh Big Brother. E fut Big Brother ka televizor e nuk ka dashur dhe tani të na tre. Po, pra na tregon kamerën e fshet tani sa ato po presin. Kamera është moderne, tip modern. Po ulitën na tregoj pa kamerën e fshet. Ajo e ka tek ku vjen ajo pika që kapen njerëzit me njëri tjetrin. Dhe i përjeton shumë mami kur ofendon njëri tjetrin plus edhe interneti. Mami ka të tjetër. Jo, ka përshtypje që çdo. Se këto vibat kanë të gjithë me këpucë. Olisi, qa po bënë? Se më në i vjetë. Qa po bënë, mërë sot? Për pusë ju më, pa shpia re më, ka për gjithë të atë investim njërës. Hajde, përra, hajde, përra, unë tha që a vje kërëra ka shkavallë. Hajde, hajde. Pas ka ishë pusë të një. Nuk se të ka përse. 16 push, 1986, dita e lidhjes e shtun, ora 11. Qa e ka me emri? Qa e ke emri? Augustos. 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 O, Ledion, po? S'ta kishin për borsh të erë e kashkavallit që një pa fillu mirë. Po, s'të thuaj që që jam e zgjuar. A, po si. O, e, Lisi është djallë me Norma. Lisi. Si mund të hysh, po, Elvis Myrta, një uni me të, gazetar i Kronikës së Zezë, gazetar që mbulon krimin, një nga emrat më të përfolur në rrjetet sociale kur vjen puna për gazetarinë dhe jo vetëm. Dhe ai është djalë me Norma, ai hyn në shtëpi e heq këpucët. Ç'është kjo? Ju me këpucë borgjez ju. Edhe unë nga që shqetësohem për ty dhe dua të gjej një gjë më të mirë. Shikoj një herë këtë se mbase të pëlqen. Ja ta shohim. Në monitor. Jo, s'po shohim gjë. S'po shohim gjë. Tani po. Wow!
pasi më shumë. Atëherë. Atëherë. Ma kam dorë. Nëse nuk e keni parë mjaftueshëm, sidomos ti Meri, nëse nuk e ke parë mjaftueshëm dhe nuk të mjaftoi kaq, të ftoj ta rishohësh edhe një herë. Tashi, se ça duhet të shoft kur të futet te pishina? Tani nuk e di. Ja ta shohim. Se kisha mene, ka ftohti shteti. Zhvisho, zhvisho gazet. E, disa kizi, do hajnë e zërit, që të të bëjonë? Pa e bujë, ka kështë të tërgo, a? O, zdo, o gazi, o gazi. Ju shashit, unë qeshe. Bapni pak audio, bapni pak audio me pishinën. Gjigame. O gazi. O! O gazi, po qa bënë o bujë? Po ja pra jam, sa tjetoj edhe në unë janë. Po si, po si, po unë u lodha. Unë u lodha duke bërë këtë surprizën, edhe doja që të prezentoja si shduaj të Meri, dhe të thash, kur të filloj muzika Sekso Sekso, ti do e heqesh atë drejt që robë dëshami dhe do kërcesh seksi me gocat. Ti rria shumë si trungë. Po ku s'kam muzika? Po hajte pra kërcesh! E di që më bërë to! E, bravo, bravo, tani a dole, gazi, a dole tani. Zonja dhe zotrinj, banori më i rishtë, pisë Big Brother, gazu i kashe. Atere, Meri, ke, Meri, ke kënajsin e madhe që të fusësh gazin në salon, vetëm ti. Thuaj atyre balerinave ikni se si e një gjë. Edhe pashtojmë te. Edhe po, atë tjetër. Dhe jo s'pionoj atë. Gazin e shkret e kanë cilë pak puc. Po pra, kjo Big Brother këshu vajti. Njëri ish ke dera, tjetërën e cilën pak puc. S'po marim vesh. Mas ka gjithes, e? Mas ka gjithes. Kujtoj dhe? Jo, bla. Si s'kujtoj dhe? Ku shurgës? Unë kërë morë në emision në këtë vajmë. Që ka thua? Arro dhe? Se maj me për zotin. Të vaja, e, sa të lasht. Jo të lasht, po, të super lasht. Gazi më bro. Se kemi të thurë edhe njerë, jemi drejtë për së drejti në Top Channel, në Big Brother V3, i cili sa po ka njësur, dhe si një dalë dhe madhe dhe fuqishme ka përfshirë të gjithë shqiptarët ku do që ndodhën. E për këtë, ju jam vërtet shumë falenderuës dhe shumë i njohës. Kemi hyrë në shtëpituaja dhe na kemi përqafuar direkt, jam shumë i lumtur për këtë. Tani, e di që Big Brother i ka këto uljet, ngritjet e veta, po mua më vjen realisht keq për atë që vazhdon të jetë në majta ati Vinci, temperatura besoj me kalimin e orve, vjen duke ullur, unë nuk e di a është kthyer në një statuj akulli, a është bërë këshu si Roza, që i thret ati, Jack, come back, Jack. Nuk e di, do me thë, nuk e di që ka ndodhur me të dhe duhet ta zbuloj tani, e di që ajo më urren për vdekje dhe besoj nuk do të harroj kur deri sa të vdes këtë gjën. Rike, Arber, është apo së është? Rike, është kocë ke fort, e mban. Ledion. Mirë më duket, mirë. O, Rike, di gjën. Unë broha tani, nga emocionet. Unë nuk e di, po ti duke shumë mirë, do me thënë një njëri që rrinë në ngritës dhe nuk i lëvisë qimja e floku, ti qofsh. Mirë, jam njëri u fort. Një njëri u fort, di gjo, të keqen, rrinë një qike fort, taksirat, do rrish aty edhe pak. Okej, s'ka më blenë fare. Okej, s'fit e bukur. Di gjo, mos je gati të dorëzohesh. Rike. Jo, fare. Me që qënë ka sfide, pranoj sfidën tënde.
Po, do rish aty deri në fund. Po, sikur, po, pa tjetër, po, se jo. Po sikur Big Brother të thot që do rish aty deri të martën. Është më mirë se ju shikoj gjithë nga këtu lartë. Më falë të të pyes se unë që kur ka filluar show, kam ikur një dy herë në banjo. Ti si ja bën aty? A, sekret, më të të tregoj që sekretet e mija tani. Okej, Malini rikën aty. Dhe shkojmë tani në dhomën e dëshirave, ku në fillim të showt na prisnin këto duar me këto tatuazhe. E di që në rrjet mund t'jetë bërë nami, unë fatkesisht nuk kam patur kohë të hapa celularin me ritmin e lartë që ka programi, por koha është tani dhe do dua t'ju zbuloj se të kujt janë ato duar me tatuazhe, që jam i bindur që në rrjet sociale edhe mund t'jetë gjetur. A janë gjetur autor? Është gjetur. Atëre, kotë ta vazhdoj më shumë. Zonja dhe zotrinj, duar trokitje për banorin më të ri të shtëpisë Big Brother VIP 3, është Romeo Veshaj! Romeo! Po? A, Romeo, im Romeo! Po? Romeo! Po, po, unë, i tëri dhe i bëri. A e shikon qërë bëhet në studio? Vetëm po e digjoj edhe duke nga ato ulerimat e sinqerta, ato duha trokite e sinqerta. E, e duha shumë! Romeo, po? Ti ke thënë... Po? Okej. Okay. Në duha ti, shumë. Ti ke thënë që nuk do futeshe kur në Big Brother. Ashtu si ti ke thënë që nuk do t'a prezantoje kur Big Brotherin. Ti... Dhe... Ashtu si ka thënë dhe Arbri që nuk do t'ishte më opinionist. Dhe ashtu si ka thënë edhe Ori, që sa vite kam që një Ori, që thotë çdo vit do ishtë dorë nga televizioni. Sa e retakoj Ori në zbiti fundi, zëma. Zëma, kështë zbiti fundi. Romeo, im Romeo... Po. E mësuan diçka kur, mos thuaj kur. Po. Jo, por unë duhet ta sqaroj edhe për publikun, nëse e kapin fillimin e pyetjes që mua më bëjnë tek emisioni Goca dhe Gra, unë e kam sqaruar pse nuk hy. Kështu që shkoni në YouTube edhe e kuptoni. Për momentin e YouTube vetëm Big Brother ka, okay, do lodhem me çik për ta gjetur emisionin, por do mundohem. Kur të marrë prani, prani. Je gati për të hyrë? Po, po një pyetje ka unë, pse më la këtu te dhoma dhe nuk bëra nga këtu ecjet, pasarela, kështu gjërash. Si e ka imi në kjo dhoma? Dgjo, po ti ke bërë pasarela gjithë jetën, o, Romeo? Po, unë jam rritur, unë kam qenë i misë kur kam qenë i vogël. Pastaj, ne thamë që ta provoje izolimin e ngushtë fare, po, që të mos ta ke shumë problem kur izolohesh një qikë më gjërë në ambjente jo, më të hapura. Jo, më qenë izolimin ngushtë, këtë drejt, po. Që hape atë derën që jo, isha kurios, si quhet kjo dhoma? Kjo dhoma quhet, dhe gjeje pak, dhoma e dëshirave. A, pra, dhome, a duhet shpreh një dëshirun? A, ashtu. Ha? Po, a mund të shpreh? Po nuk e dija do të aplëcoj vlaj ma, po ti shpreh. Ok. Dua, Dua Lipën. Ok, thot vlaj ma. A bët? Ok. Dua Lipën, e do në variantin Bjond, Brun? Jo, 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 dua Lipën for real, sepse e di që Big Brother VIP Albania shumë i ndjekur, unë mendoj se ajo ndoshta edhe po na shet tani. Unë jam i lidhur me të. Okay. Nuk e di nëse ajo është e lidhur me mua. Në kuptimin edhe thjesht kam marrë këtu për të thënë që dua Lipën. Okej. Okay. Atëherë, futu në shtëpi, futu në shtëpi, dil nga ajo dera e djathtë. Këtë e djathtas, okay. E djathta, po. Mhm. Futu pak në shtëpi. Futu brënda në salon. Nuk duha ta kthej kokën se di që është Juli. Nuk duha ta kthej kokën. Po e ti kështu. Po vazhdoj. Po vazhdoj. Po vazhdoj. Uj nga po. E, po sa bukur, erdha një sekund. Kjo Romeo... këtu dorim ne po. Po, po, hape atë derën dhe futu aty brënda, takoj pjesën tjetër. Ose provo të hapësh anën tjetër. Po ti ku je? Unë jam gjithandej.
Okej. Big Brother më njëri. Shikoj. Si ti je pjesë që kaluat? Mirë. Oh, sa çep kjo, kjo pjesa që vjen edhe takon ta të shtëpis. Po, kjo. E si je? Si kalove? E gëzon. Ço bën? Si je mirë, gëzon. Ku kam parë? Ja më së rrë. Vin. Hajde. Ti je vezu. Romeo. Dani ço bën? Romeo. Romeo. Po, po. Do ke shkoti takosh të gjithë, por çakomun, na le të takojmë. Big Brother më thotë. Sa shkoj të merri më vë. Ah, more se do të takoni, keni kohë për të takuar, aty do rrini 24 orë, 24 do takoheni aq shumë sa nuk do doni të takoheni më. Romeo. Me lini pak në shtëpinë. Romeo. Po. Ha, si të duk kjo Dua Lipa, të pëlqeu? Po, unë e njoh Sarën, është super vajzë edhe shumë simpatike. Po. Ta fus? Ku? Futja, futja, jepi, jepi. Futja, futja. Ku në xhep? Jepi, jepi. Në shtëpi pra. Ku të duash? Po, ku të duash ti? Ku të duash? Ku të duash ti? Okej. Atëherë më mbyllni lidhen me shtëpinë, më çoni pak në pasarel ku ndodhet Sara. Ej Sara. Ej, sa e bukur je bërë ti sot. Se unë kisha një hall. Më thuaj. Kisha një hall se make-up artisti zyrtar i Big Brother, Arber Bytyqi, kur mori vesh, jo, kur mori vesh do isha unë prezantues, mosta, më iku, qa do bëj unë tani, thash unë, po sa gocat bukra kemi ne aty, edhe u gëzua prapa i, e falenderoj me Arbrin shumë. Nuk ma vëmë Arbri. Sara, je gati për të hyrë brënda shpis? Më gati se për të gjithë tjetër dhe këtë. Për para se ti të hyje brënda në shtëpi, një djallë që quhet Romeo Vesha e ka hyrë aty brënda. O, Romeo, ti më le të prisa këtu në të ftohtë. Po, dhe a i tha që a i të nje ty. Ta, kemi punuar bashkë, jo vetëm a i edhe Donaldi më nje. E, unë tani nuk e di nëse të ka studiuar e të ka këshu, po a i këshu tha që a i të nje. Ja ta pyesim një herë kur të futemi. Ashtu, atë dua dhe unë. Po të ndjekim me këshëri, zonjë dhe zotrinjë, Sara Gjordeni hyn brënda shtëpisë të Big Brother. Sa bukur. Ku jemi? S'kemi. Unë e bukur, ju e keni parë. Unë do të anisë me një femër. Unë do të anisë me një femër. Ajo është më duri. Roza, se e më. Ajo është veshë më duri. Një herë në femër ati më pura. E, ne nuk një jemi bashkë. Jo, po ti. Si e shi. Që me. Sarë jo. Gëzohë. Dhe më qonë i tani në dhomën e gjumit aty ku na pretë banorja më ere. Banorja jonë më ere është gjithashtu një gazetare, ajo është një gazetare investigative, është një gazetare cilja është bërë shumë e njohur kohëve të fundit për shkak të disa kronikave të cilat kanë tronditur mbar opinionin publik. Një pjesë të cilave ka pasur të bëj me pedofilët dhe të gjithashtu historitë të tjera të çuditshme të këtij vendi që ndonjëherë mund të çudis, nuk e di, gjithë botën. Jam duke folur për Lediona, nej Lediona, si e? Shumë mirë. Lediona, Gjeladina është në një vajze. Besu se ke shumë emocione, apo jo Lediona? Nuk kam fare emocione. Nuk ke fare emocione, më vjen mirë. Hej Lediona, je gati? Të shof të karikuar, të shof gati për të përbalur me atë sfid. E di që të vetmin peng që ke është se si do t'jetë vajza jashtë.
E di që është mirë sepse kam lënë me dy njerëz të mi më të rëndësishëm që janë prindrit. Edhe mua më vjen mirë që ajo është mirë dhe e di që ti do ta mbash gjithmonë me vete, por ne jemi munduar që ta bëjmë një çik më të lehtë këtë transicionin dhe vllai i madh të ka sjell aty në një nga ato krevate diçka të mikit të vajzës tënde. Janë tre krevate i vurare sa po futa që në njëri nga ato krevate, ote ajo dhomë, ote dhoma e gjumit ngjitur, ka diçka të vajzës tënde që ajo ka dashur që ti ta mbash me vete gjatë qëndrimit tënd në shtëpi. Kërko shpejt se ku është dhe çfarë mund të jetë. Mund t'i bësh lëmsh krevatet, nuk ka asnjë lloj problemi. Vetëm këto që janë të ngacmuar? Nuk e di se ku mund të jetë. Shikoj ti, ti je gazetare investigative, ti i gjen gjilpërën në kasht, jam i bindur që do e kesh më të thjesht të gjesh një arush që i përket vajzës tënde. Arush? O, Zot. Atere, a dashër, të uroj që ndrim të mbarë në shtëpi, mund të futesh në living dhe të takosh pjesëtarët e tjerë të shtëpisë së Big Brother. Ledion ke emrin më të bukur në botë. Edhe ti. Edhe ti. Kuteci. Se bën vaki. Hajde mi. Te. Hajde. Ndij zërin. Hajde, hajde. Nga hyre njëra të... Qa të rra, qa është? Ju të ju gjeta. Si e? Si e? Stara. Lediona. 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 Kujdes me e? Lediona. Një tjetër yll që do të hy brënda shtëpisë Big Brother, atë e kam shumë për zemër, sepse ka qenë nga një nga programet e mija të dikurshme, shumë të sukseshëm dhe që shqiptarët e kujtojnë me shumë nostalgji dhe madje sot më pyesnin, ok, mirë Big Brother, po këtë gjën tjetër kur do e fillosh, më flasë për The Voice of Albania, zonja dhe zotrinj, mirë prisni me një duar trokitje, këtë që vjen tani. Vesa Smolica! Dhe ja tek bëhet gati për të shkelur në atë vënd të magjishëm plot drita, kamera dhe gjithë emocionet që vinë basaj. Vesa! Wow, sa e bukur! Ej, Ves! Hej, Lëdjan! Më vjen mirë që për ca prej nesh, koha ka ngelur në vend numëro, që nga Voice Treshi ti nuk je plakur as një ditë. Do ishte mirë të thoja të njëjtën gjë për veten. Njëjt edhe për ty, edhe gjithë shumë. Jo, nuk është njëjt fare. Unë kam vënë, e di, kam vënë nga këto, janë ca kështu ngjitsa që vjen këtu, që ta zgjasin këtë deri këtej, këtë syrin. Edhe ta bojnë si shqiponjë. Exakt, po ti dukesh shumë bukur. Dhe e di që energjia nuk të ka ndryshuar. Ajo grimta që të karakterizon të atëherë, besoj se e ke edhe tani. Edhe tani, ti më njeh shumë mirë, si që e përmendë dhe ma herët, jemi rritur së bashku në për spektaklet të ndryshme, edhe po më vjen mirë që por i këthejem në shtëpin ti me dy Top Channel. Edhe po më vjen mirë... Mirë se erdhen! Po më vjen mirë që po takoj sërish, edhe mirë së rikëtheve në ekran sërish, zonë shumë. Unë të dërgoj shumë puthje dhe një duar të rëkite të fort nga studio. Shko dhe bo pjesë e shtëpisë e Big Brother, Vesa Smolica! Muaj gjeta. Regjizori im sot është nuk di. Do me të në vënd të më mbuloj, më nëzjerë, sa herë që bëj figurat që. O qojnë konzervë zoja shpis, o hej! Juli, Shkodra në Gjakova! Gjona para. Hajde, hajde. Hajde, hajde. Si e? Njësë e gjej. Njësë e gjej. Mua, mua.
Hajde, hajde! Syri blu, ti e syri blu! Ora, e syri blu ka qenë Julit apo? Na i syri blu pas ka qenë Julit, jo Julit, si e. Si e, e mirë. E jasë është pak më shkëtë. Mirë serdet, mirë serdet. Edhe ti mirë serdet. Mirë se ju gjetëm e mojë. Mirë serdet, mirë serdet. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se vini. Vini. Përshëndetje. Në finale. Shumë e kam Elberin ai. Hajde, do shkojmë te. E kemi rikthyer edhe një gatë. Ju falenderojmë shumë që po na ndiqni dhe ecim, ecim sepse kemi shumë gjëra për të thënë dhe për të bërë. Ju lutem sigurohemi që nuk dëgjohemi në shtëpi sepse do të bëhemi gati tani për të mirëpritur banoren e radhës. E pam në fillim të show-ut që ishte brenda një makine. Ju thash, të kujt mendoni se janë këto këmbë? Ajo makinë tani është shumë afër studioveve të Top Channel, shumë afër shtëpisë së Big Brother dhe unë nuk po ju lë të prisni më. Zonja dhe zotrin, Heidi Baci! Nëse ndiqni historitë e showbizit gjitare, dini fort mirë se kush është ajo që po i afrohet shtëpisë së Big Brother tani, është një vajzë shqiptare e cila brenda një viti do të provojë dy Big Brother të ndryshëm. Heidi! Hej! Përshëndetje! Përshëndetje, si e ti? Mirë, faleminderit, me shumë emocione. Duke shumë mirë, dy Big Brother brenda një viti, po thoja, si ja bën? Po do thy rekordet. Rekordi, gjash thyër, e? Tani, babi Gentin, ta presim tani, apo ta presim rrugës? Rrugës më mirë. Rrugës më mirë. Ta lejmë rahat një minutë. Unë si fillim të komplimentoj për shipen tënde të rrjedhshme që e ke ruajtur për shkak të prindërve të tu. Faleminderit. Për këtë të komplimentoj pa fund. Merita e prindërve është. Absolute, po, merita e prindërve që prindërit e mirë shqiptar nuk lënë që fëmijët e tyre, pavarësisht se janë në tokë të huaj, të flasin gjuhën e asaj toke. Po e bëjnë të flasin vetëm shqip. Atëre. Heidi, futu brenda shtëpisë dhe po bëhem unë tani si italian, e spacca tutto. Përshëndetje. Kemi. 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 Mirë. Si jam? Gati tani, siguroj që nuk dëgjohem aty, gati tani për të futur një personazh tjetër brenda shtëpisë së Big Brother, madje në rastin konkret, ajo pavarësisht se fizikisht mund të jetë një, duket sikur do hynë disa njerëz brenda shtëpisë së Big Brother, kështu thot ajo për veten e saj. Zonja dhe zotrin, jam duke folur për aktoren e mrekullueshme Egla Ceno. Ja të kështë Egla, e cila do më hajë me ato dhëmbë që unë nuk i mbajta më mbi emrin. Egla! Egla Ceno! Aktore e mrekullueshme
e skenave të teatrit, e filmave, e TikTok-ut dhe Instagramit. Dhe natyrisht, siç edhe thash pak më herët, siç ti thua vet, egla janë disa, varet se kush është në atë moment, apo jo? A? Defekt profesion. Nuk të dëgjoj mirë Ledion, sepse dëgjoj vetëm Broriti, Eduard Trokiti dhe ca zëra që thonë, hey, gla, hey, gla, hey, gla, që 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 dhe nuk e faj, dhe nuk e faj. Atëhere, atëhere, që ne ta vazhdojmë këtë egla, egla, le t'i bëjmë shqiptarët të të njohin ty edhe më mirë akoma. Zot në ruj, o zot në ruj, nga qëfar? Nga të personalitetet, nga ty. Në ruj nga vetja. Jo, jo, digja, unë e di që ti do të bësh shumë mirë aty brënda. Jam shumë i lumtur që se që kam një ndjesi, në përgjësi, dy vitet e fundit në Big Brother, aktorët si profesion mund të kishin bërë më mirë, do thoja. Kështu që do doja që ti ishe rasti, që ti tregoje që aktorët si profesion, pavarësisht se në shtëpinë e Big Brother një jemi si njerëz, jo për atë që bëjmë si punë, po do doja që... Dhe mos harro Bastin që kemi bërë bashkë. Atëre, po ja u them, me qënëse jemi dhe një orë të vonë edhe fëmijët u rojtë mos kanë ndjekin, kur u takua me Eglën, i thash që api duhan, dhe jo, thale, Diona, kam tre muaj që e kam lënë duhanin dhe nuk, dhe thash, do futesh aty brenda, do e fillosh duhanin, do bëjmë një bast, më thamë, onë i thash, nuk jam shumë njeri që bëj baste, po, tha, do bëjmë një bast, s'po e vendosim se qëfar do m'ja pështi dhe qëfar do t'ja pun, por më dhe fjallën që nuk do të pish duhan aty brenda, dhe unë të vlerësoj shumë si njeri që her pasere e te proj me atë të shkretën. Por, do e shikoj dhe këtë si një mundësi që kur e shikoj që ti po e ndez një, diçka aty e madhe ka ndodhur. Ledion, në qofë se unë do detyrojmë të ndez një cigare, për gatituni për luft, me vërteka. Sepse kam tre muaj që kam lënë me shumë paqe dhe nuk dua ta nis më kur. Dua të them komplimente për veshjen se që ke bërë shumë mirë. Të falenderoj shumë edhe të uroj qëndrim të bukur dhe të gjatë në shtëpinë e Big Brother, hyn Egla Ceno! Nuk e di, apo më shenë mami se ka pasur antenën e televizorit të prishur. Pompeo, ma, jako jam. Po mirë, o Igla. Ha? Po nuk ja të regulove televizorin mamit para se të futesh e moj? Ta them pasaj se për të rastin. Jo, mirë, takor. Erde, vazhdo, vazhdo. Unë do duat ju një tani me banorin e radhës e cili është duke na pritur në dhomën e rëfimit. A i është një kompozitori, njohur, producent, muzikant, violinist i shkëlqyer, zonja e zotrin, Duart Trokitja për Ervin Gonxhen. Hey, Ervin, sigurohem që nuk dëgjohen në pjesët e tjera të shtëpisë dhe janë vetëm në dhomën e rëfimit. Hey, Ervin, më dëgjon? Dëgjon. Përshëndetje. Më pëlqen që ke veshur një smoking taksido, qaj quhet këto që po mbajmë veshur ne. Shumë faleminderit, shumë faleminderit. Duke që ke respektuar ardhjen tënde në Big Brother. Ju falenderoj shumë. A ke emocione? Jo, as pak. Seriozisht e kam? Jo, seriozisht e kam. Thjesht që mërdhifa pak jashtë aty, po. Mërdhifa dhe ti, e? Po, po. Shumë fëtot sonte. Digjo,
Ka dhe më keq. Ka dhe më keq. Më beso, ka dhe më keq. Okay. Nuk, ti nuk e di për çfarë po flas, po publiku e di, ka dhe më keq. Je mirë aty, je mirë. Vinim. Emocionuese. Shumë. U preta edhe për zotin. Sidomos kur pash Erani. Faleminderit publikut shumë. Tani, ti besoj e di, me Ajsa mund ta kesh ndjekur Big Brotherin viteve të kaluara, që ajo është një shtëpi e cila për shkak se jetojnë shumë njerëz edhe si më thënë kanë situata nga më të ndryshme, në një kuptim të fton në tundim. Pra, ka her pas here festa që kanë dhe alkool, ka ku diun njerëz që duhet bashkëtojnë me kushte të caktuara, për shembull njerëz të cilët nuk besojnë në besimin tënd, mund të hanë aty edhe mish derri dhe gjëra që nuk janë halale kështu me radhë. E ke menduar këtë gjën edhe si do të bëj të ndjehesh? E kam menduar, Ledion, nuk është se më shqetson, absolutisht. Çdo njeri ka prirjet e veta dhe udhëzimet e veta në jetë. Unë kam timin dhe do mundohem të respektoj timin, do t'i respektoj edhe të tjerëve, kështu që nuk më përbën absolutisht asnjë lloj problemi në shkënaqësi. Megjithatë, të gjitha lidhen me njerëz të Zotit të gjithë. Më pëlqen kjo fjalia jote në fund dhe ka vlerë. Big Brother e kupton shumë mirë këtë. Ju falenderoj juve që më keni krijuar kushtet. Big Brother të ka vendosur, do të vendosë ty në dispozicion një ambient tërësisht privat që ti të kesh mundësinë të bësh faljet e tua për të pesë namazët. Në privacinë tënde. Faleminderit, Zoti është përbleft më të mirë. Për të mos u ndjer larg besimit tënd, sepse Big Brother e kupton rëndësinë e besimit dhe mbi të gjitha nuk ka asnjë farë paragjykimi ndaj të gjitha tyre të cilët kanë një besim të caktuar dhe natyrisht respekton natyrën e gjithë ne shqiptarëve të cilët jemi shumë, po shumë harmonik me gjitha besimet. Shumë saktë. Kështu që të gjithë shqiptarët të kenë shëndet të plot. Shëndet të plot, shëndet të plot. Je gati për të futur? Jam shumë gati. Okej, okay, atëre, hap derën në të majtën tënde dhe futu brenda në shtëpi, vini. Hajde, bismillah. Hajde, Mr. Papion. Shumë mirë. Mirë broma të gjithë. Mirë se erdhe. Mirë se u gjeta të gjithë. Mirë se erdhe. Si dukesh? Mirë, mirë. Si kalove? Si erdhe. Si erdhe. Okej. Si dukesh? Atëherë më lidhni pak me shtëpinë, ju lutem. Si dukesh? Si kalove? Ndërkohë që takoheni me Vinin, me Ervin Gonxhin, a e njihni të gjithë apo jo? Po. Okej. Atëherë. Uluni pak sepse dua t'ju tregoj diçka. Vini, do i takosh të gjithë pak më vonë, ju lutem zini pak vend. Ta takoj të shpirtin jemi. Atëherë. E për të shikë këto, i kanë këto, se janë takimet e pare, janë të rëndësishme. Do doja të shikonit pak në monitor. Falemderit. Do doja të shikonit pak monitorin që keni përbal jush, sepse duat ju them diçka. E shikoni atë vinçin aty? Okej. Dërko, më kryoni mundësin që të më dëgjoj edhe Rikja. Okej, aty të ka i vinçi, te ka i Vinci, nëse e shikoni. Është ftohtë. Është shumë ftohtë. Një pretendente për të qenë banorja më e re e Big Brother. A është me telefon dorë? Dhe ka që nga fillimi i mbrëmjes që rri në majtat i Vinci, në minus këtë unë, 8 gradë, sa ka shkuar tani. Këndra fa Ledioni ka dhe më kish. Banorja pretendente, për disa për jush që mund të njihni, quhet Rike Roqi. E njihni? Po! Ju thot gjë ky emër? Na thot, na thot. E kam shoqe. Kush e ka shoqe? Në moment. Kush e kishte shoqe? Roza. Vini dhe Roza. Okej, Roza. Vini dhe Vini. Se ka shoqe. Atëre, Rike. Kjo? Rike, më dëgjon? Ledion të dëgjoj. Po jep shpirt, besoj. Kamera po vjen. Jo, kush tha? Tani, unë të isha në vëndin tëmë... Më shenë që jam keq? Jo, jo, fare, ti je si dritë. Ty, James Cameroni, du të marë për një ribërje të Titanicut.
se e përballoke të ftohtin me sukses. Atëherë Erika, më lançove sfidën. Unë e di që ti dëshiron shumë që të hysh brenda në shtëpinë Big Brother, pavarësisht se ti e ke provuar një herë atë eksperiencë, por është tjetër gjë kjo, për shkak të viteve që kanë kaluar, për shkak të gjithë formimit tënd që kanë ndryshuar dhe natyrisht Big Brother VIP është disi i ndryshëm nga një Big Brother i njerëzve të zakonshëm. Exact. Por dëshira jote shumë e madhe nuk mjafton. Big Brother ka vendosur që për të hyrë ti aty në shtëpi, duhet të ketë një majorancë votash të banorve aktual të shtëpisë. Që do të thotë? Unë do pyes se cilin prej tyre, nëse ti, si pas tyre, duhet të futesh apo jo në shtëpi, dhe nëse majoranca, jo majorancë cilësuar, ori, majorancë thjesht, vendosë që ti të hysh, atëherë do hysh. Tani të qesh tani unë apo më vonë? Tani prit një herë, dëgjoj me vëmendje, unë do t'i pyes një nga një, dhe ata do më japin përgjigje një nga një. Okej. Okay. Atëherë, do fillojmë me Vinin. Ervin, të hy apo jo Rikja? Po, pa tjetër. Po, pa tjetër. Ledjan, Lediona. Po, sepse është shumë ftohtë. Po, sepse është shumë ftohtë. Kalojmë te Roza. Pa tjetër, duhet Rikja ëmbëlsia saj. Vesa. Pa tjetër që po. Okej, okay, Roma. Romeo. Ha, mirë. Roma. Jemi mirë. Dijo, mos më bëj bërë. Unë nuk i dhe që i përgjigjet, ë? Je fantastik, Ledion, je fantastik. Ashtu. Dua t'i dëgjoj përgjigjet. Po. Unë se kam dhënë akoma. Dëgjo, pyetja ime është me gjithë vinç apo pa vinç? Po pa vinç, po vinçin që do një herë. Po pra, po pse e keni hipur? Ishte po të vi, të vi. Të vi, okay. Mbas Romeos, kush kë ke aty afër Romeo? Egla, Negla. Po futem me gocën se thave, o Ledjan. Okay. Të futet, thot Egla, Drin. Me zi pres që të futet. Okej, okay, më pëlqen. Mbas Drinit është Ilnisa, Ilnisa? Pa diskutim, më brap. Okej, okay, Juli? Po qojë një herë në spital, më vëtë, kontrolohet, se shtot. Mos na vi me gripë. Zakonisht, banorët e Big Brother shkojnë në spital pasi ka 4 javë në natën e parë. Më vjen shumë mirë që ma dëgjoj komentin tim, se ta nuk dëgjoj. Të dëgjojmë i birë, të dëgjojmë. Jo, Lisi, duhet hysh në shtëpi. Nuk duhet të hysh. Jo. Juli thot nuk duhet të hyrë Rikja. Pranoje, pranoje, Juli. Lisi, Elvis. Kam qënë 2016 në shofë në foto, pa tjetër që po. Kam shtë pite. Më falj, më falj. Më falj, një sekund. Ku e mban foto në Rikës? Lisi, ku e mban foto në Rikës? Djeri para 4-5 vitesh në dhomë. Okej. Vazhdoj me votimin, vazhdoj me votimin, Meri. Pa tjetër, pa tjetër, thot edhe Meri, të futet, Gabriele. Me gjithaj, duhet t'i kujtojnë t'i qka, prit. Po, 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 Meri, po, po. Jemi takuar rastësisht para Big Brother. Po, faja brënda, si po, po. Ja, të futet. Gabriele, të futet, thot edhe Gabriele, kush ngeli? Jemi me Heidi. Po, edhe unë. Je dakord që të futet? Po, normal. Pastaj na kanë ngelur edhe Sara edhe Gazi, por majoranca është arritur, sidoqoftë duhet ju pyes edhe juve Sara. Dhe Gazi nuk quhemi. Jo, quheni, po majoranca është arritur. Po, pa të futet, shumë, Gazi? Sa u shkreta. Mos futet, themi shumë vedha. Të futet, okej, okay, jemi dakord, atere. Jo, me vot unanime, me Jul Dedën, i cili nuk donte që Rikja të futet në shtëpi, ju keni vendosur që Rikja duhet të jetë banorja më e re shtëpisë së Big Brother. Futet, më futet, dhe. Qa pëtoje? Edhe Gazi tha jo. Okej, okay, dy pra, dy kunder. Rike, dy kishe kunder.
Julin dhe Gazin. Mbaj mend mirë kur të zbresësh nga i vinç dhe të futesh në atë shtëpi. Hajte, argudoj unë sa të futem në shtëpi. Ta dy njerëz tan jo. Skeç na bën se Gazi është në mbrojtjen e Merit. Okej, ndërkohë që Rikja zbret nga Vinci, kjo ishte Rike Roqi e cila pas pak do të futet në shtëpinë e Big Brother, por nuk do të jetë e vetmja. Të tjerë priten që të hynë brenda atij tuneli dhe të hapin atë derë për të na dhënë emocione të cilat do të jenë realisht të papërsëritshme. Mirë do ishte. Se ti e ke një Rik Shkodran atje. A, ti e kishën në sens të dorë. Ngelë me këtë në dorë, o buri veut, na të tipi. A, dhe në djetë e orë, pas e shë ndërë. Po, tani mua. Të shpirë. E, po, të ashtë që të doja. Doja me tregu pozicionin, unë edhe mbelin në dorë. Kjo është qështja. Më pranove në dorë. Rikja, Rikja. Rikja është e fundit në është të ndërë. Ka koma? Do tjetë edhe një ose dy. Ajde më i Rike, ajde. Jo, do të quajtë fiksimi i Rikës. E ti thua, ajde, deshe në shumë. Ta presit të shia, a fitut ju. Brënda dhomës e rëfimit, gjenden biletat e famshme të Lori Cafe, të cilat mundësojnë këthimin në rast eliminimi. I keni parasysh biletat? E provova unë në sabit. Dhe arsyeja pse të thash, Rike, që... Regulloni atë të tjere në Darda e ka bisht... Darda e ka bishtin brapa, sepse Big Brother, vërtet ty të vuri për para sprovës që të rrish në të ftohtë për një kohë të gjatë. Por, të jep dhe mundësin që të kesh ti dhe vetëm ti detyrën për të shpëndar ato bileta. Big Brother ka vendosur që, më dëgjoni me vëmendje, Big Brother ka vendosur që nuk do të ketë bileta kthimi për të gjithë ju. Janë vetëm 16. Që do të thotë disa prej jush, aty brenda, njerëz që do të vendosi Rikja vetë, nuk do të kenë mundësin që të kenë një shansë të dytë. Hama ka të patatan! Ama Gazi! Ama Gazi! Ne të dy ishim të sinqertë, se ta brënda për brënda, ashtu do. Po mirë ma, po aty e latë juve sinceritetin ma. E ju loni se sinceritetin. Julin të faktën mos e diqë për mu, se unë është tyra Julin. Mirë po, Rike, Big Brother do t'japi si do qoftë mundësin që ti t'i njohësh disi banorët, dhe naturisht ata të njohin edhe më mirë ty, dhe në një moment të dytë, ke kom jaftushë, në një moment të dytë, Big Brother do të njoftoj se kur duhet ti të marrësh vendimin. Që që merë kohën tënde, jo shumë kohë, mundohu t'i njohër sa më shumë, dhe naturisht edhe juve mundohuni të bëni punë bindëse me Riken, sepse shanset e dyta nuk janë në dorën e fatit, asë në dorën e Big Brotherit, po janë në dorë të Rikes. Nëse logarit nuk ju dalin, duhet ju themë, se brënda shtëpisë Big Brother, po sonte do të hynë edhe tre banorë të tjerë. Më mbyllë një lidhen me shtëpinë, bëhemi gati tani të njohim më të riun e shtëpisë Big Brother. Jam i lumtur që brënda saj do të hyjë jo një njeri që e ka qef kuzhinën, por një shef i vërtet, një master shef, zonja dhe zotrinjë. Ky është klipi i Alfio Rotanit. E Alfio, atëre, Alfio, se më kalojnë nga skaleta her pas here sot, mirë mbrëma, mirë mbrëma, mirë mbrëma. Me qënë se je aty, Alfio thot të më ndryshoj jeta për mirë, apo për keqë nuk ka rëndësi. Si ta kuptoj publiku këtë, Alfio?
Kam nevojë për një ndryshim, kaq. Edhe besoj se ndryshim. Kam nevojë për një ndryshim, kaq. Okej. Okay. Mendoj që ndryshimi mund të ndodh, kaq. Ndryshimet në fakt janë gjithmonë të bukura dhe gjithmonë të nevojshme. Noan, patë mundësi të takoje përpara se të izolohesh në hotel, po? Kemi fjetë bashkë një natë përpara dhe ishte gjë më e bukur që kam përjetuar. Okej. Okay. Ai është i vogël ende, nuk besoj se kupton shumë kur babi është brenda televizor. Apo e kupton? Kupton shumë. Ja kam shpjeguar dhe ka kap filmin shumë shpejt. Okej, okay, mrekulli. Kështu që her pas here gjatë ditës besoj do të ketë mundësinë të shohë. Do më shohë vazhdimisht se e kemi folur, e kemi biseduar dhe do jetë gjithmonë aty duke parë babin. Jam i sigurt për këtë. Më pëlqeu ajo që thej që kam disa vite që ndjenjat e mia janë disi në heshtje, mi po duat të them që si ty, aty brënda, pra banorët cilët kanë patur marrëdhënie më përpara dhe gjithashtu kanë fëmijë, ka të tjerë. Nuk të kemi jo, pozitive. Jo, nuk do doja të thoja, me ideja është që mundësit janë. Pastaj, unë jam i sigur nëse klik, nëse jo, unë jam i sigur dhe shpresoj që tjetë një nga sfida dhe gjyrat më të bugra që më ndodhin në jetë. A do hysh aty si guzhinier, apo do hysh si... Se po të hysh si shef guzhine, do presin vetëm nga ty ata? Ta një varet, sa do presin, sa do presin as gjë. A, më pëlqen kjo. Atëre gati për të hyrë në shtëpinë e Big Brother me Duart Rokiti, Alfio Rotani. Mirë mbrëma! Po ti, po të vëri! Kuta ma, ta marrë këtej! Se ka të rëma e zja. Mirë, gati për të parë banorin e radhës. Ai vjen nga Kosova, është një super djalë. Pra, është një Santiago i vërtet. Është personazh i njohur i botës së muzikës, i botës së hip-hopit, shumë i dashur dhe i komentuar nga gjinia femërore, po natyrisht dhe nga meshkujt seksualisht konfuz. Po flas për Meriton një kliq. Dhe ja tek e shohim që vjen brenda afër tunelit. Afër shtëpisë së Big Brother, me zipopret për të hyrë aty brenda, me zipopret të jap gjithë energjinë e tij, të jap gjithë testosteronin e tij, zonja dhe zotrinj, Meriton mjek miqi. Hej, Toni! Po ku jeni o yje? Si e ti? Qështë kama, e mirë? Unë jam shumë mirë. E shikoj që ti e ke përbaluar izolimin deri në fund me sukses. Izolimi për mu ka qenë knatësi, sepse edhe ku me ndu shumë e vetën, plus e ku me festu. Okay. Një ditë shumë dveçantë për mu, sepse sot edhe ku me bo publik e kongën e partë albumit. Oh! Në bashkëpunim me bardhën që në në kam. Dhe dy festa, edhe ku him në shpine madhët bukur, edhe koha perfekte. Welcome to the jungle, baby. Dy gëzime në një ditë. Kur të hysh aty brenda, syt katër, kaq po them. Urojmë që është ngrohtë, faktën. Ngrohtë është. Tani se me temperaturë, se nga çfarë shef rreth e qark, ngrohtë është. Ai se na ka lënë. Zonjë dhe zotrinj, Meriton Mjekniqi hyn brenda shtëpisë së Big Brother.
Po ku jeni o puma? Opa! Unë do doja t'ju falenderoja shumë që e keni bërë natën e parë të Big Brother VIP 3 fantastike. Dhe gjithashtu, me qënë se e di që mezi prisni të njeni më shumë me njëri tjetrin, jam i bindur që nuk ka mënyrë më të mirë për të njohur se sa me një dark fantastike, me ushqim super të shishëm, me një gotë verë që sonte mundësohet nga KMY që i falenderojmë shumë dhe juftoj të dini jashtë, ta shijoni darkën, të shijoni njëri tjetrin, të njiheni dhe të dhuroni spektakël, sepse Big Brother sapo ka nisur. Shijojeni mbrëmjen sonte, natën e mirë. Kam bërë gjëra në këtë mbrëmje që nuk janë të mia, po shiko, avash-avash, po jam marrë edhe unë dorën. Në fund të ditës është vetëm episodi i parë, episodi cili më është bërë shumë, po shumë i lehtë nga Arber Hajdari, nga Olë Lëbijaj, nga një staf një mrekullueshëm që kanë gjetur në këtë program fantastik, të cilin me zipres të kthehen të shtunën në orë 21 në Top Channel. Kemi dhe të martën, pa tjetër, ose mund të lëmë të martën. Deri atëherë, 24 orë në 24 jemi në digital, shijojeni shumë këtë mbrëmje, e di që do të rini pa gjumë, edhe unë do të jem bashkë me ju në krevatin tim, me një sy hapur edhe një sy mbyllur të shohë se çfarë po bëjnë ata brenda. Deri të martën në orë 21, natën e mirë dhe paçi fash. Drene, ha? Me këtu.